Të nderuar antar të këshillit të përgjithshëm, të nderuar kryesi e punës, fillimisht më lejoni të konstatoj prezencën e 120 antarëve të këshillit të përgjithshëm dhe me këtë konstatoj dhe kuorumin për mbledhjen e dytë të këshillit të përgjithshëm. Para jush keni rendin e ditës me tre pika. Pika parë është diskutim mbi gjendjen aktuale politike në vend. Pika dytë ka të bëjë me autorizimet e këshillit të përgjithshëm për vendimet parazgjedhore dhe pika tretë ka të bëjë me çështje të tjera të lidhjes demokratike të Kosovës. Kërkoj votën e juaj për miratim të kësaj agjende dhe rendit ditës. Kush është për? Faleminderit. Kundër, abstenim nuk ka. Propozime tjera? Nuk ka. Ju faleminderit. Lejoni që si pikë e parë rendit ditës t'ju drejtohem me një fjalë rasti. Zonja e zotrin, të dashur antar të këshillit përgjithshëm, të dashur bashkëveprimtar, të nderuara media dhe në përmjet jush qytetarë të Republikës Kosovës. Jemi mbledhur sot këtu në mbledhjen e dytë këshillit përgjithshëm, në një moment pivotal për të ardhmen e vendit dhe sekondimit të lidhjes demokratike të Kosovës. Jemi bërë bashkë jo vetëm si përfaqësues më të lartë të kësaj shtëpie të demokracisë, por si veprimtar e veprimtare, të dedikuara për vendin tonë, të përbashkuar rreth ëndrrës sonë të rinjtë për të tashmen dhe të ardhmen e Republikës. Kosova, shtet i pavarur e sovran, janë të arsuar në NATO e BE, e me misitë përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo e ardhme sot duket e zymt, kjo ardhme duket e trisht. Ajo thërret për angazhimin tonë monumental, si garantues të vetëm politik, të shtetësisë, si projektues të republikës, e si besimtar të vetë demokracisë. Sot, tek sa qëndrojmë këtu, në një udhkryq kritik të vendit, gjitha shtyllat identitare të Kosovës janë vënë në peshorën e fatëve të popullesve. Ato po gërmohen, po rënohen dhe po tjetërsohen si synim ideologjik i mosbesuesve të pavarësisë. Në këtë mision mosbesimi ndaj shtetësisë, të shpërfaqur tashmë dhe publikisht dhe krenarisht, përbashkimi i së djathtës në Kosovë bëhet domosdoshmëri. Ky përbashkim vjen si mision i ri politik i lidhjes demokratike të Kosovës, jo vetëm se ne jemi rojtës të një trashëgimie historike 34 vjeçare, por sepse jemi kultivues aktiv të konceptit shtetar të Republikës Kosovës. Pa ne, ky koncept zhbëhet. Pa ne, rrugëtimi euroatlantik, zhvillimi ekonomik e uniteti kombëtar nuk kanë gjas, si që po tash e 3 vite gjys pushtet popullist e majtist. Për popullin e Kosovës, 3 vite gjys janë mjaftueshëm për të kuptuar jo vetëm qëllimin e një pushteti, jo vetëm mënyrën e bërjes politik, por dhe aftësinë, përkatësisht paaftësinë fundamentale për të dhënë zgjidhje problemeve të përditshme e sidomos atyre nacionale. Për popullin e Kosovës, 3 vite gjys me pushtet janë mjaftueshëm për të kuptuar dhe përmbajtjen dhe formën e pushtetarëve e fatmirësisht edhe për parashikuar të ardhmen rrjedhimisht për nxitur veprimin në të tashmen. Dhe sot na duhet reflektim për këtë të ardhme. Sepse ajo na vjen si projekcion i errët i këtyre 3 viteve dështimi spektakular në ekonomi, mirëqenje, arsim, shëndetësi, diplomaci e vetë orientimin ton euroatlantik. Na vjen pra si rrezik para të cilit duhet të qëndrojmë si përgjegjës, si gjenerat politike, si popull e si shoqëri. 3 vite e gjysmë më parë, populli i Kosovës i dha këtij pushteti besim të pashoqë politik. I dha shumicën e pakontestueshme parlamentare, të drejtin e marrjes së vendimeve vetë dhe me këtë shumicë i dha dhe gjithë përparësit e një pushteti stabil me fuqi politike si asë një pushtet para prak. Para një fuqie të tilë, arsyetimet bëhen të pakuptimta. Para një fuqie të tilë, dështimi bëhet paradoksal. Aq vështirë është të dështosh me 51%, sa dështimi në vete është një lloj mjeshtrie, vetëse mjeshtri e mbrapsht.
Për fatin tonë të keq dhe fatet e këqija, paradoksalisht kombeve u vinë në momente kritike historike, fuqin politike të një pushteti shumicë, që në demokraci përkthehet në fuqi absolute, ky pushtet nuk e përdori për të avancuar shtetin në rrugtimin e domosdoshëm konsolidues dhe në një moment shumë të favorshëm ndërkombëtar, por e përdori për të shtruar arrogancë, për të shyer propagandë e për të ndjell polarizim ndërshoqëror që vendin tonë të vogël e ndau thellë, e mbylli rënd dhe e kurthoi përfundimisht keq. Dhe sot jemi pikërisht këtu. Ndarja jonë në vend është urrejtëse, mundësit tona janë të humbura e pasojat janë të pariparueshme. Mes ankesave të së shkuarës e propagandës së synim të mbulimit të mospunës, gjuhë e model që dëgjojmë në secilin veprim të tyre, mes gjuhës ofenduese ndaj spektrit politik, kërcënuese ndaj kritikëve në shoqëri, përplasje me palë të tërheta në vend, me mësues, mjek, policë, gjyqtar, prokuror, biznesi, media e me aleat, pushteti në fund të një mandati me kaq fuqi, na vjen si kurse në ditën e parë të ti. Pa rezultat, me ankesa për të kaluarën e me fajsim të secilit, përveç vetës, për dështime të pa imaginuara më parë. Tre vite e gjysë më pas, kemi vite të ikura në pashfrytëzim, si kurse dhe pasoja të pariparueshme vjen. Këto pasoja mbajnë emrin e një vendi pa kredibilitet ndërkombëtar, të izoluar në një anë e me kushtet të autonomisë territoriale në anën tjetër. Mbajnë emrin e të 173 kosovarve që largohen çdo ditë nga Kosova në kërkim të një atdhëjo të ri. Mbajnë emrin e një popullsie në zvoglim, e një ekonomie në deficit të thellë tregtar, e një rritje të pamjaftueshme ekonomike, e investime kapitale më të ulta në gjithë historinë pas pavarësisë. Pra mbajnë emrin e shëndrimit gradual të Kosovës, nga një vend që kërkon të shpresë në një vend të zymt, të mbyllur e pa perspektiv. Le të rikujtojmë sot se dialogu i tyre në gjithë autorsinë e një pushteti të plot fuqishëm politik, përfundoi nga një marrëveshje përfundimtare me njohje në qendër të saj, në një marrëveshje të ndërmjetme, pa paragjykim mbi statusin ton politik, në një marrëveshje të ndërmjetme me kapërcim mbi shkuarën e me të gjitha me vetmenaxhimin e serbëve si zëvendësim i detyrimit paraprak ndërkombëtar. Ky koncept vetmenaxhimi u frymësua në një dokument statut që parashkruan autonominë territoriale të serbëve të Kosovës, siç dhe shtron materien kushtetuese të pushtetit të Serbisë si shtet brenda Kosovës. Dhe ky dokument u pranua ndërkombëtarisht nga ky pushtet absolut. Sepse u pranua, i njëjti na vjen si kushtëzim tani e tutje në çdo përpjekje tonë për antarësim. Akt më të lartë shpërbërës ndaj shtetësisë nuk ka bërë deri më tani askush. Ta kuptojmë qartë, autonomia e tyre sot na vjen si rrezik kombëtar. Kushtzimet ndaj Kosovës për shkak të dialogut të popullësve sot na vijnë si barrë e kësaj gjenerate dhe gjeneratave që vijnë më pas. Dështimet antarësuese e njohse, sikur se ai në Këshillin e Evropës, na vijnë si pasojë e gjithë këtyre veprimeve bashk. Dua ta bëj të qartë, dështimi në antarësimin e Këshillit të Evropës, si një derë e hapur pas rrethanave gjeopolitike në kontinent, është goditje e rëndë e rrugtimit të vështirë integrues të Republikës Kosovës. Sfidat e së cilës nuk janë të njëjta me asnjë shtet në rajon. Mungesa e kredibilitetit të institucioneve të Kosovës e vendos shtetin ton gjithherë në pozicion të pavarshëm diplomatik. S'mund të integrohesh me kaq pak kredibilitet. Kurzimi ynë ndërsa e bënd kushtushëm se cilin hap tonin për para. Prandaj, populizmi e populistët cilin gjithherë në zgjidhje të fështira. Ku pranimi i kurzimit është rënim i shtetit, e ku mos avancimi euroatlantik është humbje e shanseve historike pra ngujvatje e vetë shtetit. Para një zgjidhje të tillë, pos shteti ka zgjedhur ndërprerjen. Ndërprerjen e integrimit euroatlantik, si qëllim konkret e jo vetëm deklarativ. Dhe me këtë veprim ndërprerje, ky pushtet ka zgjedhur dhe kapërcimin nga koncepti i konsolidimit ndërkombëtar të shtetësisë në një status quo integruese jashtë e në një nxitje të shigjetave ndaj aleatëve brenda Kosovës. Prandaj në fatkesin më të madhe politike, Kosova, Republika jonë, institucionet e vendit nuk kanë asnjë qartësi për hapat e domosdoshëm për para. Këtë dështim spektakular në diplomaci, ata e thërrasin dinitet.
e thonë patriotizëm për balë Serbisë. Vetë se ne jemi sankcionuar, vetë se ne mbesim të izoluar, vetë se ne mbesim të kushtëzuar, vetë se ne mbesim pandarësim ndërkombëtar, vetë se ne mbesim me kusht të autonomisë territoriale si problem me cilin duhet të merremi ne më pas. Tani, si duket ky patriotizëm e ky dinitet brenda Kosovës? Jam i bindur se teksa flasim sot këtu, pushteti me gjithë investimin propagandus, produktin e vetëm të tyre të punës, synon të ashërbej qytetarëve tanë një realitet paralel. Atë të numrave selektiv për të bindur disi ata se barra e ndjerë mbi supët e kurrizin e tyre, atë të familjeve e të fëmijëve tyre, atë vërtetën që ndjenë me sofrës së shtëpisë çdo natë, atë barë do të aprovojnë të abëjnë pa vërtet. Por ajo s'mund të shihet edhe as mund të zbukurohet. S'mund të shihet fakti që për 3 vite e gjysmë, për shkak të inflacionit më të lartë në gjithë historinë tonë shtetare, çdo kosovar, është varfëruar për 1/3 e të hyrave të tij. Plot 28% është inflacioni zyrtar në këto 3 vite, sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Për produkte bazike, për qumësht, vajk, buk, krip, veze, perime, si pas pot njëtës agjensi, rritja e çmimeve në 3 vitet e gjysmë ka përcen mbi 45%. S'mund të fshihet fakti se ekonomia Kosovës është e luar në zymësi investuese e në ngecje të pa precedent të potencialit zhvillus. Si pas dhënave të doganës Kosovës, vetëm gjatë tyre 3 vite e gjysmë, deficiti tregtar i Republikës Kosovës është rritur nga 3 miliardë euro në plot 5 miliardë euro. Ka që është diferenca sot me mes eksporteve dhe importeve në Kosovë. Hendekun e 20 viteve të shkuara këta arrin ta pothuajse dyfishojnë për vetëm 3 vite e gjysmë. Sipas të dhënave të Bankës Qendrore, rritja e proklamuar ekonomike në mesatare gjatë tyre 3 vite e gjysmë është më e ulët se sa rritja ekonomike 10 viteve të paspavarësisë. Pra, modeli majtest e popullist në ekonomi nuk po arrin të jam bëri as rezultatet e pas pavarësis. Me këtë trend rritës, vendit tonë fatkesisht do t'i duhen plot 20 vite për të arritur Kroacinë. Si pas dënave të Ministrisë Financave, investimet kapitalit në velit qendror janë vetëm 11%. E gjithë bugjetit qendror, përkatësisht për gjysmë më pak se sa gjithë periuda pas pavarësis. Pa investime nuk ka zhvillim. Pa zhvillim nuk ka rritje të mjaftueshme ekonomike. Pa rritje të mjaftueshme ekonomike ka deficit lart tregtar, rrjedhimisht varësi në çmime, rrjedhimisht inflacion gati 30%. Përfundimisht ikje e zbrazjes të Kosovës nga njerëzit e nga bizneset e saj. Investimet e mëdha, projektet e mëdha kapitale, shenjat e rëndësishme zhvillimore nuk kanë marrë vetëm goditje të paaftësisë, por kanë marrë goditje ideologjike. Bizneset janë dënuar sepse në logjikën e majt ata po fitojnë. Sot, me qindra e me mira biznese anë e Bankës Kosovës janë në presionin sistematik të agjensive shtetërore, inspektimeve që kanë për qëllim dënimin e domosdoshëm të tyre. Shteti duhet të jetë partner i krijuesve. Shteti duhet të jetë në krah me bizneset, jo si për tyre. Projektet kombëtare nuk janë zhvilluar sepse ato kërkojnë më shumë se fjalë e më shumë se propagandë. Kërkojnë angazhim. Dhe kjo qeveri, si asnjë qeveri më parë, ka pasur plot 12 miliardë euro buxhet në menaxhim. Dhe sërish nuk ka arritur të lë një shej as në rrugë, as në shëndetësi, as në arsim, as në sport, as në energjetik. Me 12 miliardë euro, me buxhet me 51% pushtet, me rrethana të favorshme gjeopolitika, Kosova do të ishte shtet model në rajon. Ne jemi megjithatë diku model si shtet në dhënien e tenderëve sekret. Për vetëm 3 vite, plot 871 kontrata në vlerë prej 250 milion eurove janë dhënë nën këtë qeveri. Pa procedura konkurruese, pa garë, pa legjë, sy-m-sy, drejt për së drejti, plot 250 milion euro janë shpërndarë për 3 vjetë. Çdo ditë, për çdo ditë, në Kosovë nënshkruhet nga një tender sekret. Paradoksalisht, rastet korruptive të ambasadorëve si ndërmjetësues të mafisë energjetike, të drejtorëve të korporatave publike nën arrest e dënime, të keqpërdoruesve të rezervave shtetërore kanë marrë mbështetjen e drejtpërdrejtë të pushtetit. Prandaj sot Kosova na përshkruhet në raportet ndërkombëtare si shtet me korrupsion serioz qeveritar. Mbrojtja publike, madje marrëgancë sulmuese kanë marrë dhe gjithë shkelësit e kushtetutës.
ata që janë betuar se do ta mbrojnë po këtë kushtetut. Plot 7 herë në 3 vjet të gjysmë, ministra të kësaj qeverie kanë prodhuar ligje antikushtetuese. Për kundër kohës e humbër, e humbjes fundja të vetë nevojës për reformë, prapa dështimit të tillë, qëndron një mendësi e kontrollit të rrezikshëm. E prapa sulmeve ndaj institucioneve të pavarura, qëndron përbuzja e vetë demokracisë. Sepse popullistët e shohin veten mbi shtetin, gjithçka dhe populli dhe shteti në shërbim të vetës. Të dashur anëtarë të Këshillit për Zgjedhshëm, të tre vitet e gjysmë të shkuara janë të humbura, ato nuk kthehen më. Insistimi në mbrojtjen e tyre nga pushteti është model projektues i së ardhmes. Kjo e ardhme e tyre do të na vijë sikurse e tashmja. Pra të ardhmen e tyre e dim. Ajo e familjeve kosovare mbijetesë, e pagave të pangritura, sa ngritja çmimeve, e projekteve domosdoshme që s'bën asnjëherë, e një vendi që s'ka rrugëtim euroatlantik, e një pushteti të investuar në ndarje përçarje para investimit në përbashkim. Këtë të ardhme ne nuk guxojmë ta projektojmë si LDK. Ky moment na thërret për përgjegjësi. Kjo përgjegjësi është më afër tani, sepse pas 3 vite e gjysmë pushtet absolut, kjo qeveri jo vetëm e dorëzuar, por ajo është dhe pa aftë të krijë shpresë, por është dhe faktikisht e dorëhequr. Duhet legalizim i kësaj dorëheqje për të thyer mundësinë e shpresës në këtë vend. Dhe pikërisht kjo ishte përgjigja ime dhe e lidhjes demokratike të Kosovës në ftesën për darkën e vënuar që duket se të jetë dark edhe gabuar. Pas 3 vjetë e gjysmë populizëm e mungesë progresi thelbësor, pas 3 vjetë e gjysmë polarizim, ndarje shoqërore e nxitjes propagandës pas një konsiderat njërzore e politike, pushteti kishte menduar zgjedhjen e instrumentalizimit të opozitës si shpëtim individual nga dështimi i madh. Fatkesisht, në këtë instrumentalizim ka zgjetur dhe një aliat. Por, si që kam thënë më parë, si që them tani, e si që ta them se cilën herë, që ta dëgjojnë më mirë e më qartë, lidhja demokratike Kosovës refuzon farsën e darkave simbolistë të një teti politik që u përbëz kur ofrua tash e 3 vjetë. LDK-ja farsave të tila u jep përgjigje në mobilizim nacional të djathtë e patriotik, dërsa ta kthehen në origjinë, ne shikojmë drejtijës së trashëgimisë së patriotëve të mëdhenj që bëjnë lidhjen tonë dhe Kosovën të jetë veçantë. Aty gjejmë dhe nevojën për përbashkim e për ringritje si një, si të djathtë, si patriot, si rrugëvist. Prandaj, të bashkuarit letë caktojnë datën, të djathtit ne do të caktojmë festën. LDK-ja është e gatshme të kërkoj besim qytetar, e gatshme të marrë dhe përgjegjësinë e të projektoj të ardhmen që ky pushtet ka ngufatur me qëllim. Për ta bërë këtë gjë, ka vetëm një rrugë. I thonë dorëheqje e menjëhershme e qeverisë, si përgjegjëse e vetme e rënimit të shtetësisë, krijimit të autonomisë, ngjecjes ekonomike, polarizimit kombëtar e egzodit të popullsisë. Fillimisht dorëheqja, më pas shpërndarja e në fund zgjedhjet. Ky është qëndrimi i lidhjes demokratike të Kosovës. Rrugtimi ynë është i destinuar të jetë mes njerëzve të vendit, atyre të harruarve që janë lënë në mëshirën e përballeve të përditshme. LDK-n duhet ta mbajmë ku edhe ka nisur, mes popullit, zërit qytetar, nga ku buron dhe projeksioni ynë i tjaftë. Për ta bërë këtë gjë, gjatë 80 ditëve shkuara kam bajtur plot 174 takime e tubime me qytetar anë mbanë Kosovës e Mërgatës. Kam takuar krye familjar në përfshatra që ndihen sot mashtruar. Kam takuar të rinë e të reja, ëndrat e cilëve po shuhen se cilin ditë. Kam takuar mësuz e mjek, polic e ushtar, që ka nevoj shteti t'ju ofroj mirëqenjen për punën e madhe që bënë gjithë ditë. Kam takuar prender që mbajnë nga një punë dhe mezi i adalin t'i plësojnë kushtet minimale për rritjen e fëmijëve të tyre këtu në Kosovë. Kam takuar biznese që kanë nevojë për politika që u hapin dyrt e investimet në hap me çdo shtet tjetër në rajon. Dhe më shumë, kam takuar punëtorët që duan që pagat larta, punët e ditëshme dhe fundja jetë këtu në Kosovë. Në këto takime kam parë të vërtetën e vendit tonë. Atë që sot po mbulohet nga propaganda e urrëtia, nga politika fajsuese, jo ajo zgjidhëse. Ju ftoj anëtarë të Këshillit për Zgjedhshëm të bëni të njëjtin rrugëtim secili prej jush në çdo anë në Kosovë dhe Mërkat. Të esni hapave të njerëzve tonë.
e të përbërëtësoni kuptimin e vetë lidhës demokratike të Kosovës, si që ishte në origjinë. Të trokesni dyert e familjeve kosovare për të qenë me ta. Të punësuarve në sektorin publik, atyre që mbajnë vetën dhe vetë shtetin, ju flisni për koeficientin 150, që në ditën e partë të qeverisës së djathtë, për rritjen e pagave si asë njëherë më parë. Familjeve kosovare ju flisni për Ministrinë e Familjes dhe Mërqenjes, si një trup institucional që do të kujdeset që pasuria më e madhe jona, familja, si koncept tradicional i organizimit tonë shoqëror, do të ketë shtetin si projektus e mbështetës të saj. Prindve të rinj, ju flisni për ushqimin e për kujdesin fillestare falas për çdo të posalindur. Secili fëmijë posalindur Kosovë, nën qeverisjen tonë të djathtë, do të ketë qumsht, ushqim e produkte higjienike të mbuluara në tërsi nga Republika. Që brenga fundit e prindve të jetë mirëqenia pasurisë së posalindurve të tyre. Prindërve ju flisni për pakun e fëmijës së tretë, si ndihmës për familjen, si parakusht i shtimit tonë nacional. Bizneseve kosovare ju flisni për 5 miliard euro investime në 4 vjet dhe zhbllokimin e kapitalit në vend. Tregojuni për përfundimin e gjitha rrugëve në vend, si plani ynë qendror, për centralin 500 milion eurosh me gaz, për gazifikimin e Kosovës më pas. Tregojuni për investimin 120 milionësh në turizëm në Brezovicë e në Dugazhin. Sportistëve ju flisni për 5 stadiume të reja rajonale e për qendrën kombëtare të sportit. Të rinjve ju flisni për gjysmë miliard euro investime tona në teknologji informative, si shtytës i madh i kapërcimit tonë nacional. Ju flisni për inteligjencë artificiale, për parqe teknologjike, për 40.000 trajnues në përkodimin në shkollat fillore gjithandej Kosovës. Flisni për shkollat me mësim gjithditor e për një arsim të reformuar që një fëmijë i klasës së 5 në Kosovë nuk ka dijen e kapacitetin e një fëmijë në klasën e 2 në Evropë si që është tani. Trishtim dhe dështim gjithë kombëtar. Atyre në listë të pritjes, në mungesë të barnave esenciale, të gjithë kosovarëve që japin nga 110 milion euro çdo vit, për shërim në Maqedoni e Turqi, ju flisni për investimin tonë 250 milion euro në një spital krejtë të ri, për sigurime shëndetësore e për digitalizimin e plotë të shëndetësisë. Ofroni pra rrugën e re si shpëtim kombëtar, si një plan të djathtë, si në ambicje kolektive që në nxjerr nga zymësia populliste që këta japin tani. Ne ofrojmë shpresë, jo vetëm retorik, ne ofrojmë zgjidhje dhe jo vetëm premtime, mbi të gjitha ne ofrojmë vizion dhe jo vetëm kritik. Si antar të Këshillit të Përgjithshëm, si përfaqësues më të lartë të këtij formacioni pavarësisht e shtetar, si bartës të fatit ton historik, ju takon ta bëni rrugën e re tani. Në këtë moment, ju dhe se cili antar tjetër yni në Kosovë e në Mërgat, sepse zgjedhjet e arshme nuk vënë në peshore vetëm fatin e një qeverie të arshme, po përcaktojnë dhe fatin tonë si Republikë dhe mbi gjitha si gjeneratë. Këtë kohë të mbetur, deri në zgjedhjet e reja, duhet të shfrytëzojmë jo me arrogancë, jo me urrejtje, por me parafrim ndaj se cilit. Edhe ndaj atyre që nuk mendojnë si ne. Lidhja demokratike e Kosovës duhet të qëndrohet sërish në një emërtim që përfaqëson e përçafon vlerat më të mira të popullit të Kosovës, që i parafron njerëzit më të zotë vendit e që rrokton me plot siguri drejt udhëtimit ton origjinal euroatlantik. Dhe gjithë këtë punë duhet ta bëjmë me fokus në zhvillim, që Kosova, vendi i të parëve ton, vendi ynë, vendi brezave që vinë, të jetë vend në zhvillim e në hovë ekonomik. Vend që jep dignitet për se cilën shtresë, për se cilën familje, për se cilën individ. Ne kemi gjetur rrugën tonë tashmë, rruga e re është zgjidhja, le të gjejmë rrugën e Kosovës tani. Le të bëhemi bashkë, le të qëndrojmë krah njëri tjetrit, le të japim vetës një familje të fortë politike, e le të japim Kosovës, fëmijëve tonë e gjeneratave tjera, një të ardhme euroatlantike. Zoti e bekoft Kosovën, Zoti e bekoft Lidhjen Demokratike të Kosovës. Ju falenderoj. Duke i falendruar mediat për prezencën e tyre dhe për punën e madhe që po e bëjnë, kërkoj mirëkuptim, meqense pjesa tjetër do të jetë pjesë e punës së Këshillit të Përgjithshëm. Të lironi sallën, pas mbledhjes së Këshillit të Përgjithshëm, zëdhënësi i Lidhjes Demokratike të Kosovës,
Besian Mustafa do të ketë një deklaratë për media për të reflektuar mbi punimet dhe konkludimet e këshillit të përgjithshëm. Faleminderit.